tapet djela se të ramis ladrusi, mos ta nolin rrymin mo se nuk është fair dhe nuk është shumë e drejtë. Unë mendoj që duhet me kërku falje, zoti Bashota për këtë shprehje që thot, asnjë njeri, asnjë bedel jemi nuk bën gjona vepra tilla, ato i ke bë vetë. Derisa se e kemi tash shkoa shumë e shkurtër deri tek e djela dhe kemi edhe një takim për mbyllës, e kisha lutë sotin e leza që tapet djela se të ramis ladrusi, mos ta nolin rrymin mo se nuk është fair dhe nuk është shumë e drejtë. Se në ka nolë rrymin në një manifestim shumë madhështor, me siguri i ka frigu... Kryetari komunës për mundet me nolë rrymin në Kecit, a? E nolin në mënyrë zezë, ja, në mënyrë zezë mundet me nolë kur dush. Ja, me vandalizëm mundet shkur. Unë mendoj që duhet me kërku falje, zoti Bashota për këtë shprehje që thot, sepse unë për asnjë moment qytetarëve të mi nuk e nali rrymin. Vetëm një sinjer, të kisha lutë veç pak. Nuk bëllëm që ke bote. Kisha lutë veç pak. Asnjë njeri, asnjë bedel jemi nuk bën gjona vepra tilla. Ato i ke bë vetë, e ke nal vetë për marrë me folë sot, sepse ju jeni ata që i bëni këto sot. Kur e ke nal rrymin? Ke nal vetë diku i ke thonë ti vetë. Nëse thu mua, din ma shumë gjosa ka që ti me nal vetë, jo une. S'merra ma të punë. Unë jam marrë me gjona të... Kjo shkollë është e atyre që ka ikë për Kosovë.